Me kalimin në nurën që ndodhë në lagjën Aptokoman, në bulevardin Aleksandri Madh është në gjendje shumë të mjerueshme. Ky vendkalim këmsorës është e paraparë që përveç tjera është të lidhë dy stacionet e autobuzeve si dhe dy anët e këtij bulevardi. Aty afër gjendjen edhe shkolla, një universitet privat dhe kolegji Jaja Kemal. Nxënësit dhe studentët e të cilëve çdo ditë rrezikojnë jetën e tyre duke kaluar bulevardin, vetëm e vetëm për t'i shmangur nën kalimit, që përveç se është jo higjienik, nuk është as i sigurt. Aty mungon ndriçimi, nuk ka pasërti, era nuk përballohet, infrastruktura është e demoluar, ndërsa një pjesë betoni gati sa nuk bie mbi kokat e njerëzve. E të mos flasim për standardet tjera si kushtet për kalimin e invalidëve. Ky nën kalim këmsorësh duket se nuk përdoret prej vitesh, ndërsa ata të cilët kalojnë nën këtë urë thonë se nuk kanë zgjidhje tjetër. Nën kalimi është shëndruar një strehimore për përdoruesit e narkotikëve dhe hajnat, të cilët sipas qytetarëve presin që të veprojnë në errësirë. Njerëzit që përdoren këtë nën kalim janë shumë të pak, e nga ana tjetër më të rinjt parapëlqejnë të vrapojnë nëpërmes bulevardit për të kaluar në anën tjetër. E ata janë të njëjtët mendim, friksohen të përdoren nën kalimin për shkak të arsyeve të lartë përmendura. Kemi frikë të kalojmë poshtë, për atë nuk e di. Kemi dëgjuar se sulmojnë. Duhet të vendosim ndriçim që të mund të kalojmë prej poshtë. Në mëngjes kalova, por në këtë kohë disi kam frikë. Poshtë nuk ka ndriçim. Është papastërti e madhe dhe vjen erë shumë e keqe. Nën kalimi është shumë i nevojshëm, por është bërë si tualet publik dhe mundohemi të ikim. Vrapojmë në për rrugë, vetëm të mos kalojmë këtu. Duhet autoritetet të bëjnë diçka ose të ndriçojnë ose të hapin lokale që të ketë qarkullim. Sasha nga Shkupi është duke punuar në hapen një lokali për ushqim të shpejt, por edhe ai si gjithë të tjerët shprehet pesimist për gjendjen në të cilën ndodhet ky nën kalim. Ai ha mendet se nga gjendja e tmerrshme nën urë do të pasojë edhe biznesi i tij. Po situacia është llosha. Situata është shumë e keqe. Së pari, vështirë kalohet rruga, pastaj i gjithë nën kalimi nuk ka ndriçim, por ka edhe fekale. Ja po hapet një lokal për ushqim të shpejt dhe do të jetë problem për shkak të nën kalimit. Por zëdhënësi i qytetit të Shkupit, Nedelço Krstevski, thotë se qyteti rregullisht punon në mëmbajtjen e nënkalimit dhe bën apel deri te qytetarët ta përdorin nënkalimin. Nënkalimin e vazhdimësi mirëmbahet, ndërron poçet elektrike, por aty kemi vandalizëm të vazhdueshëm. Qyteti i Shkupit tashmë disa herë ka bërë thirrje për të mos u thyer poçet elektrike dhe të mos hidhen beturina. Shërbimet komunale disa herë edhe kanë dhënë gjopa për këtë. Apelojmë deri te qytetarët të shfrytëzojnë nënkalimin, të mos hedhin plehra, sepse ai nënkalim mbron jetën e tyre, dhe të mos kalojnë nga ana e hapurme bulevardit. Mirë, po zëdhënësi nuk është në gjendje të thotë se kur ka qenë hera e fundit kur është ndërmarrë diçka për mbimbaqjen e këtij nënkalimi. Në këtë lokacion ka pasur një numër rastesh kur sidomos nxënësit kanë qenë viktime të aksidenteve gjatë kalimit të rrugës dhe jetat e tyre vazhdojnë të jenë në rrezik.